Për të gjithë ju që keni dyqane, merreni me tregti apo turizëm, kam destinacionin e duhur për bashkëpunim. Souvenir Albania. Jam në magazinën kryesore në Shkodër me mbi 3000 produkte, autentike shqiptare dhe me materiale të cilësisë maksimale. Bëjmë dhe eksport jashtë Shqipërisë për sasi të konsiderueshme, ideal për ata që duan suvenire shqiptare në tregjet ndërkombëtare. Që nga viti 2007, Souvenir Albania nxë vendin e parë në shumicë në tregun shqiptar. Kjo ndodh për shkak të eksperiencës, çmimeve të favorshme dhe stafit tepër profesionist. Ata furnizojnë me shumicë çdo cep të Shqipërisë. Kanë magazina në Shkodër, Tiranë dhe Sarandë. Porosia bëhet shumë thjesht, mjafton një telefonat apo një mesazh dhe postën e keni falas kudo që të ndodheni. Çdo punim krijohet me detaje nga dizajnerat tonë ekskluzivisht vetëm për Souvenir Albania. Nëse doni t'i shtoni vlerë dyqanit tuaj me suvenire që flasin gjuhën e traditës dhe cilësisë, Souvenir Albania është partneri i duhur.